Tregoj pa ku shëmur. E nga të mazër për e? E pra tregoj njëzve se qa bojën të shti. Nuk e di njëzve, shi tregoj e ti njëzve që dhe bojën. Ha! Një gjohë për ti. Ha. E shek të dham, në vam për në të ti? Po. Kur të prej unë këte, nga energjia e trupit tim, kjo nezët. Që? Po. Zbesor? Jo, s'pe besoj. Ta prek? Zdo prek, e. Preku. Veç kur ta prek te dhe unes kjo, do t'preku këty pasaj. E e regu. Hajt, hajt. Shofi mje. Mirë. Po tregoj dhe tjerve veç. Po që kejde, tregojm. Shqipër ti. Mregu. Po. E pe? Po, ta shqip do t'prek, me dëshiren ti me kam qef prek ty. Jo, mu jo. Prek dritën. Fik i dhe shqip dritën? Fik e dritën, shqip? Me fik. Po. Qe për ti? Mregu. Eshti, kur fiket nuk kam energji. Kur nezet, pastaj kam energji në forë që prek ty, do qka të rëj të dzeri, do qeri kake nga vesh të tjera. Eshti, mregu, pak për ne. I që durë, e shprek ma të durë. E shprek ma të durë. Ta fik pra. A ke qep këtu në amë tjetër? Kur të ke ishte? Qe? Qe në ve? Po si për fare? Si për? Si për jo, se s'ka lidhje ke me korendin. Kjo është kotë. Tu është korendin e. Po ta kapsh këte, unë kam energjin të. Për atë e ka. Ta kapsh t'i këte, ta dish mirë. Ta bëve, ta kapsh me? I ke mangë e rush pastaj. Jo, veç unë. Kje për asu shvetë, diqe. Kjo është energjia, dhe më thamë, kjo është majtë ata, 220 volt. Që po t'kapin kjo më vërti, kjo të shkatrangu, kjo është katrinë. Të shi, kam dëshirë për e të pak. Hik, hik. Qësë? Ik, tash. Pse më burë?